Sezoni turistik si edhe rriti të numrit të pushuesve në plazh dhe padyshim edhe rritin e shqetësimeve shëndetësore që ata mund të kenë. Dhe ndalesa e tyre e parë për të gjetur shërim është qendra shëndetësore e plazhit, e cila tani u shërben atyre 24 orë në ditë. Nga se tregon stafi mjekësor i kësaj qendre, pushuesit e shumtë ankohen për pickimin nga peshit, infeksionet e veshit, infeksionet alergjike e lëkurës, çrregullime të aparatit tretës, ndërkohë që të mushuarët më së shumti shfaqin kriza të hipertensionit për shkak të temperaturave të larta. Mjekja specialiste Emira Lala shpreh se qendra shëndetësore në plazh ofron ndihmën e shpejtë në raste urgjente dhe ka medikamentet e duhura për të kujdesur për pacientët. Këshillat që mjekja për pushuesit e shumtë është mbrojtja nga rrezet direkte të diellit, si dhe kujdesi ndaj ushqimeve që konsumojmë. Këshillat kryesore duhet të pinë sa më shumë lëngje, duhet të hajnë ushqim të kontrolluar, mos të hajnë pa kontrolluar, duhet të kujdes madh duhet të kenë smurët kronik, se vjen shumë smur kronik që rrinë me orë të tëra në diell dhe bëjnë kriza hipertensive. Kemi pasur dy raste që kanë bërë atak kardiak, prandaj do të rrinë në diell me orare të reduktuara nga ora 11 deri në orën 5 nuk duhet të rrinë direkt në rrezet e diellit sepse ka shumë komplikacione në organizëm. Do të rrinë mëngjes edhe mbasdite, sidomos smurët kronik, fëmijët e vegjël. Grupmosha më të prekur nga sëmundjet e stinës janë fëmijët dhe të rriturit, për të cilën kjo stinë sjell shumë probleme. Temperaturat e larta të këtyre ditëve kanë prekur edhe të moshuarit, por në bregdet, tek pushuesit e shumë, pranimi i këtyre shqetësimeve është edhe më e madhe dhe për këtë arsye qendrat shëndetësore në plazh tek shkëmbi Kavajës dhe në Golem janë gjithnjë të hapura për ta. Mbledhësit dhe shitësit e ekurishteve për skrap nuk mbledhin vetëm mbeturinat e ndryshme për metale, por kanë kohë që kanë vënduar të tyre dhe mbi objekte me vlerë, të cilët për fakt të keq nuk i ruan askush. Pami tregon se prej mbledhësve të skrapit kanë rënë dhe kapakat e pusetave, anës rrugëve. Në fakt, nuk është hera parë që televizioni Adrianet sjell në vëmendje të shikuesve dhe institucioneve përgjegjëse një fenomen të tillë. Ne e kemi trajtuar këtë dhe herë të tjera, por zgjidhja ka munguar. Mungesa një kapaku pusete si dhe probleme të shumta për të gjithë komunitetin. Një pusete e hapur është një rrezik eminent për jetën e njerëzve, që ecin dhe që mund të mos e shohin gropën para këmbëve të tyre. Ajo mund të jetë dhe burim aksidenti, në rast se automjetet tentojnë të shmangin ato me lëvizje të papritura, por ato mund të bëhen dhe shkak i përkësimit të gjendjes së rrugëve pas rreshjeve, pasi uji i shiut nuk ka se ku të largohet. Pusetet e hapura janë thuajse të gjitha të bllokuara nga pasërtitë e rrugës. Pikërisht për faktin se problemet që një pusetë e tillë e hapur sjell, masat për prandalimin e vjedhjeve të kapakëve duhet të ishte marrë me kohë. Por në mungesë të këtyre masave, të paktën të kurrë zëvendësimi i tyre me kapak plastik që do të zgjidhte problemin e vjedhjes. Procesi i zëvendësimit ka filluar, por shaqja ngadalë se edhe për një kohë të gjatë do duhet të ruhemi se mos rrezohemi ku ecim rrugëve të durrësit në këmbë. Sa do larg që të shkosh, sa do gjatë të jetosh larg vendit tënd, vendlindja gjithnjë do të jetë me ty dhe mbart një peshë jo të vogël në formimin e një njeriu. Kjo e bën njeriu që gjithnjë të kthehet tek vendlindja, të kërkojë rrënjët e veta, të kërkojë arsyet se pse ai njeri është sot ashtu siç është. Këtë gjë nuk e ka shmangur dot as Vali Kura Dimroci, e cila rrënjët e saj ka kërkuar në një mënyrë krejt të veçantë, përmes pasionit të saj për pikturën. Që për vitin 1999 a jeton në Itali, por një pjesë të mundjes dhe zemrës gjithnjë e ka patur në Durrës. Jo më kot, disa nga pikturat e saj mbajnë titull të tillë si mall apo dhe nostalgji. Fillon nga bukuroshja e Durrësit, rrënjët e qytetit ton, simboli i qytetit ton, me pejzazhe të Durrësit gjithmonë dhe vazhdon me familjen time dhe shumë pikturat tjera që kanë një lloj ideje. Ideja që përcjell unë është ndjenjat. Nuk është diçka vetëm pamore, por përpara një pikture dëshiroj që të shifet çfarë ndjehet. Këtë jam munduar unë të jap në pikturën time dhe dëshiroj ose shpresoj më mirë që të arrijë tek publiku.
Vali Kura Dimrosi, edhe në Galina Arteve Nikolet Vasia të Durrësit, me ekspozitën e saj personale Udhëtimi Im. Pa dyshim që punët tregoni pikërisht udhëtimin e saj në vite, por sigurisht që fëdhimi këti udhëtimi ishe Durrësi. Vitet e fundit, ajo ka marrë pjesë në disa konkurse pikture, duke hapur dhe disa ekspozita, veçanërish në kunët e Italis. Ndërkohë, tani ajo vjen dhe në Durrës, si për të dëshmuar, si pikërisht këtu, njësit gjishka që ajo është bërë sot. Besimtarët muslimani janë drejtuar sot xhamive për të falur namazin e xhumas, një element ky shumë i veçantë dhe i rëndësishëm i besimit islam. Zoti ka komanduar besimtarët që të falen 5 herë në ditë, gjë të cilën ata mund ta bëjnë fare mirë edhe në kushtet e shtëpisë apo kudo tjetër që ndodhen. Por Zoti ka komanduar gjithashtu që faljen e drekës gjatë ditës së premte besimtarët musliman ta kryejnë në grup. Pikërisht për këtë arsye namazi i xhumas falet në xhami, sepse domethënia e kësaj dite ka në thelb bashkimin, sepse pikërisht në një ditë të tillë Zoti bashkoi copëzat e baltës për të krijuar Ademin. Por nuk është vetëm kjo. Bashkimi sjell debat, sjell njohje, sjell bashkëpunim, sjell lutje dhe veprim për të njëjtin qëllim. Në këtë ditë të premte, teksa falin namazin e xhumas, besimtarët musliman së bashku i drejtohen Zotit, duke i kërkuar falje atij për mëkatet që kanë bërë, duke u lutur për më shumë të mira dhe begati. Dita e premte dhe falja e namazit të xhumas forcon ndjenjen në kolektivitetit mes njerëzve, pasi është koha dhe vendi ku ata mund të dëgjojnë këshilla për sfidat e përditshme të jetës. Në këtë ditë, besimtarët u japin dhurata më të varfërve, sepse pikërisht në këtë ditë ato kanë vlerën më të madhe. Vlerat e kësaj dite bëjnë që besimtarët musliman në Durrës, si kudo tjetër, të mlidhen në të falen namazin e xhumas në xhami, duke u përpjekur që të jenë sa më afër Zotit. Prej disa muajsh, 29 familje të Langjes së Re po vuajnë mungesën e ujit të pishëm, pasi janë ankuar disa herë pranë ndërmarrjes së ujësjellësit MAC për mungesën e ujit të pishëm në qesternat e tyre edhe nuk kanë gjetur zgjidhje. Një përfaqësie e këtyre banorëve kërkoi ndihmën e medias për këtë problem. Sipas tyre, gjatë kësaj periudhe në mungesë të ujit të qezmeve, ata kanë konsumuar ujë të puseve të pakontrolluara nga shërbimi i Egjenës. Tu ka shumë banor, këtu janë 27-29 shtëpi, janë pa pikujt. Thirrje kryetarit bashkisë të tashëm sot, të në mbështesi si popull i rrethit mat, në biu i simin pikthallit. Lej banjat mi fjalë të ture të zeza, se nuk ka qa kush kokë për këtë vend. Po të pak të më përpik një ugdit se të mushin muj, më përlegje, më për njerëz, më për kushri, si dikur në kohë të në rëgjë, s'ke shkandal. Në që kur ka artu i sjelësin e këto në lezën e re, 3 muj, 4 muj të verës, nuk vje pikë ujtin këtë lezën. Ne kemë gjelë të mosh me bidona, për lezën, në qytet, edhe gjitha ne, sepse s'kemi pikë ujti me pi. Tani nuk e di, jemi në kohë disa herë këtë drejtoria e sjelësit, asë një loj përgjigje, asë një loj ashtu nuk në kanë dhanë. Edhe drejtoria më pashme, edhe tani, asë nuk pëjtë kërkosht. Por nga në tjetë banorët e Langjes së Re pranojnë se ata vetë janë debitorë ndaj SHA-u i sjellësit matë. Shkaku si pas tyre është mos furnizimi me ujë të pishëm nga kjo ndërmarje gjatë periudhës së verës. Jo, si kemi likuidu, se por desa nuk vjen periudhë verës, s'kemi që likuidem në? Për nështë aki është shkaku që së si ujti. Po të vjeri ujti, do të likujdem edhe dimrit, edhe të verës dhjet e punë. Sigur likujdem dritat, likujdem dhe ujti. Ajo dhjet e punë. Pas 4 ditësh ndërprerje, 15.000 banorët në Cerrik tashmë kanë ujë të pishëm në shtëpitë e tyre. Elektromotori i pompës i djegur pak ditë më parë është riparuar dhe është vënë në punë. Ujë i pishëm është rikthyer në orët e vona në shtëpitë e qytetarëve dhe ditën e mërkur, ai ka qenë i pranishëm në çdo shtëpi dhe biznes privat. Burime nga bashkia e Cerrikut bëjnë të ditur se riparimi i elektromotorit është bërë nga specialistë ujësjellësit.
Nga ana tjetër, edhe vetë drejtuesit e rinë të bashkisë qytetit kanë qenë pranishëm në riparimin e këtij defekti. Gjatë 4 ditëve kur qyteti ndjente mungesën e ujit të pishëm, bashkia duke shfrytzuar pusën që ndodhet në lulishtin e qytetit, vuri në dispozicion të qytetarëve bote për furnizimin me ujë të pishëm. Fatkeqësisht në Shqipëri ndodhet rëndom që në edicionet informative vetëm jepet defekti dhe situata e rënduar, dhe asnjëherë riparimi defekteve. Ndërsa Best Channel qëndroi 4 ditë pranë qytetarëve duke paraqitur problematikën dhe sot po transmeton lajmin e mirë që ujësjellësi arriti të riparojë defektin dhe të sjellë shërbimin pranë qytetarëve. Qendra e komunës Tregan ku shtrihen dhe janë ligjet kurative është më ndotur se çdo herë tjetër. I gjithë territori para ish qendrës së ish komunës është mbuluar nga plerat dhe papastërtitë. Ujra termal që derdhen në kanal kanë ndryshuar ngjyrë duke shpërndarë në të gjithë territorin një herë të rënë dhe mbytëse. Mosfunksionimi i komunës ka bërë që plerat dhe mbeturina të mos hiqen dhe pastrohen. Çuditërisht ligjet në këtë kohë janë të mbushura nga pacientë kosovar, të cilët për të mos rënë kontakt me ambientin e ndotur, preferojnë të qëndrojnë të izoluar në hotele. Burime nga zyrtarë që janë ende në punë në këtë ish komunë shprehen se ligjet mund të përbëjnë rrezik epidemie, pasi ndotja është tepër e lartë, po kështu edhe Agjencia e Ndotjes së Mjedisit nuk është prononcuar për të parë këtë gjendje. Shuhen shpresat për të gjetur të mbijetuar të tjerë nga barka që u përmbys me afro 700 emigrantë në bord. Mjetet detare të marinës ushtarake italiane dhe asaj irlandeze, të cilat janë përfshirë në operacionin e kërkim shpëtimit, kanë mundur të nxjerrin të gjallë nga deti vetëm 367 njerëz, ndërkohë që kanë mundur të gjejnë edhe trupat afro 100 viktimave. Por për më shumë se 200 emigrantë të tjerë, shpresat kanë humbur thuajse plotësisht. Edhe gjasat për të gjetur trupat e tyre të pajet tashmë nuk ekzistojnë më. Mediat italiane raportojnë se 5 persona janë arrestuar si të dyshuarit kryesor që drejtonin barkën e mbytur. Kjo është tragjedia më e madhe ndodhur në detin Mesdhe pas asaj të prillit, ku më shumë se 850 persona u mbytën në një incident të ngjashëm. Kjo barkë, e cila u përmbys 2 ditë më parë, ishte duke transportuar kryesisht sirian, të cilët ishin larguar konfliktit të përgjakshëm në vendin e tyre. Dy vitet e fundit, bregdeti i Libisë është kthyer në vendin e nisjes së barkave dhe gomoneve me emigrant drejt Italisë, i cili është vendi më i afërt evropian. Emigrantët janë dyndur drejt Libisë dhe vijnë përgjithsisht nga vendet Afrikës qendrore dhe perëndimore, por edhe nga ato të lindjes së mesme të përfshira në konflikte. Incidenti më i fundit ndodhi pranë brigjeve libiane kur barka sapo ishte nisur. Në marrje në pyetje të mbijetuarve ka rezultuar se arsye kryesore e mbytjes ishte mbingarkesa. Mjetet detare të disa vendeve evropiane të cilat patrullojnë ujrat e Mesdheut u shkuan në ndihmë të mbyturve, por një pjesë e tyre ishte e pafat. Pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme, tragjedia e emigracionit klandestin në Mesdhe vijon të mbetet pa zgjidhje. Punëtorët e Bridgestone në Bari nuk janë as pak dakord për propozimin që u kanë bërë drejtuesit të ndërmarrjes dhe e kanë hedhur poshtë atë. Ata nuk kanë pranuar shkurtimin e thuajse të gjysmës së forcës punëtore sipas planit të propozuar. Aktualisht, kompania japoneze e prodhimit të gomave Bridgestone është më e madhja në botë, me 141 fabrika në 24 vende të ndryshme të botës. Por që prej vitit 2013, e ndikuar pak edhe nga kriza ekonomike globale, ajo shpalli një plan ristrukturimi, i cili në thelb ka uljen e shpenzimeve. Pjesë e këtij plani ishte edhe mbyllja e plotë e fabrikës së prodhimit të gomave për autovetura në Bari. Në kulmin e prodhimit, fabrika e Bridgestone në Bari kishte 1100 punëtorë, ndërkohë që sot kanë mbetur pak më shumë se 400. Një pjesë e tyre janë rialokuar në fabrikat e tjera të Bridgestone, po në Itali, ndërkohë që shumica pranuan skemat të ndryshme që u propozuan, si dalje e parakoshme në pension, marrje e pagesës së papunësisë e të tjerë. Por pjesa e mbetur janë përgjithsisht punëtorë më të rinë në moshë, të cilët, pavarësisht ndonjë përfitimi që u është premtuar, e ardhmja e tyre është padyshim papunësia. Për këtë arsye, ata nuk i kanë pranuar propozimet e ndërmarrjes, duke vënë theksin tek nevoja që ardhmja e tyre të jetë e sigurt për një kohë edhe më të gjatë. Megjithatë, drejtuesit e stabilimentit të Bridgestone në Bari kanë bërë të ditur se mbyllja e fabrikës është e pashmangshme.
Në kundërshtim me të gjitha pritshmëritë, miliarderi Donald Trump rezultoi më i miri në debatin e fundit të kandidatëve republikan për garën presidenciale në Shtetet e Bashkuara. Deri tani, bazuar në anketat e shumta të zhvilluara, mes më shumë se 10 kandidatëve në garë për të marrë mandatin e republikanëve, Donald Trump është favoriti. Por debati televiziv është një gjë krejt tjetër dhe pak kush e besonte se ai do të dilte shumë më mirë se të tjerët. Kandidatët republikan deri në mars të vitit të ardhshëm do të organizojnë 12 debate publike, prej nga ku do të dalë kandidati I tyre për zgjedhjet presidenciale. Ai I mbrëmshmi ishte I dyti në radhë, por I pari debati vërtet. Kjo sepse takimi I parë mes kandidatëve republikan kishte më tepër formën e një forumi, ku secili prej tyre foli për vete, pa patur mundësinë për të kundërshtuar tjetrin. Debati I mbrëmjes së 6 gushtit u zhvillua në Ohio, nën kujdesin e kanalit televiziv Fox News. Përballë njëri tjetrit ishin 10 kandidatë: Donald Trump, Jeb Bush, Scott Walker, Mike Huckabee, Ben Carson, Ted Cruz, Marco Rubio, Randy Paul, Chris Christie dhe John Kasich. Jeb Bush pati një performancë të mirë e bazuar tek sondazhet më njëherë pas debatit I kishte ruajtur pozitat e veta. Deri tani ai mbetet kandidati që Partia Republikane do të donte ta kishte si kandidat. Por e gjithë vëmendja u përqendrua tek Donald Trump, kjo edhe për faktin se ai e ka eksperiencën për të bërë një gjë të tillë, jo për atë që thot, por se si e thot. I gjithë debati tani do të mbahet mend për një deklaratë të Trump kur tha se politikanët janë të gjithë budallëj dhe se ai mund garonte edhe si kandidat I pavarur. Ishin pikërisht sjelljet e tij, të cilat bën që njerëzit ta pëlqenin. Aq e madhe ishte zhurma që krijuan deklaratat e Donald Trump, sa kryetari I Komitetit Kombëtar të Partisë Republikane, Reince Priebus, u detyrua të sqaronte mediat se Donald Trump, nëse nuk merrte besimin e republikanëve, nuk kishte ndërmend të garonte si kandidat I pavarur.